Në fakt, unë kam në komunikim të drejtë për drejtë telefonik, zotin Dasho Aliko, kryetari Partisë Demokratike se përket degës apo qarkut Gjirokastrës. Zotin Aliko, të përshëndes nga Report Televizion, mirë dita. Përshëndetje, mirë dita. Nuk e di besoj, ju keni qenë një pranishëm, se ne kemi parë edhe pamje. Çfarë ka ndodhur? Pse ka ndodhur kjo përplasje? Kemi parë edhe të shara apo edhe të shtyra mes personave. Çfarë ka ndodhur realisht, lutem? Dega e Partisë Demokratike Gjirokastrës dhe qarku Gjirokastrës organizon çdo vit në 14 shtator një përkujtimore në nder të rënëve të Grehotit. Po. Të nacionalistëve që kanë rënë në Grehot në mënyrën më të papes nga regjimi i kohës. Dhe normalisht ne atje gjejmë veten duke përkatur dhe shtresës së persekutuar. Gjejmë dhe veten tonë dhe prandaj kemi çdo vit duke qenë që nga ndërtimi i tyre deri sot ne organizojmë për vjetor një ceremoni në nder të tyre në çdo 14 shtator. Dhe këtë ceremoni sot e organizon dhe pikërisht dega e Partisë Demokratike Gjirokastrës dhe degë të tjera të Partisë Demokratike qarku Gjirokastrës, ku ishte i pranishëm zoti Alibej, i dërguar nga kryesia e qendrës për të përshëndetur në emër të Partisë Demokratike dhe të kryetarit Pasha, zoti Luan Baçi, kryetari i Partisë Demokratike dhe Pirë dhe ish deputeti i Parlamentit Shqiptar, ishte Nebil Qika, kryetari i Shoqatës së Persekutuarve, dhe të pranishëm të tjerë familjar të rënve, antarë të Partisë Demokratike, pjesët të persekutuarve, dhe në 90 kishim organizuar ceremoninë përkujtimore në ndërsë të tyre. Në këtë moment vjen zoti Roshi, i cili nuk ishte i ftuar, po dhe në smund të i thoshim do të që mos të ishte. Pra zoti Artur Roshi, kryetari i Partisë Ballë Kombëtare Demokratë, për gjithë ata që ndoshta nuk e njohin, po? Dhe filluam ceremoninë, në këtë kohë një grup prej 5-6 veta, 10 veta, të organizuar nga dikush tjetër, mendimi im mund të jetë zoti Alimadi, me qenë se të dy ballet kanë marrëdhënie jo të mira dhe kjo korrekte me njëri tjetrin, sepse ata ju drejtuan me hyrje zotit Roshi, ju që adoni atje, pse duhet jeni të pranishëm, ju jeni tradhtar, në të një kohë thanë dhe për zotin Alimadi që ju jeni tradhtar, Partia Demokratike pse ju bëa afër juve në këtë moment që ju keni qenë tradhtar, keni vënë parlamentin shqiptar, keni vënë ata që prindë e tyre kanë bërë ekzekutimin e këtyre dëshmorve të adhelt, dhe aty filloj gjithë përqarja dhe gjithë kjo aji debat i panevojshëm në këtë ceremoni. Pra, nga kush, nga familjarë të rënve, vinin këto, le themi, këto thirje në drejtim të kryetarëve apo dy forcave politike të Ballit Kombëtar? Jo, ishte një grup me origjinë nga Vlora, po me sa u pa më pas, ata ishte njërës, në pas mendimi tim, të vendosu nga zoti Alimadi, të cilët u drejtuan me fyrje kashi tash Artur Roshit, dhe të gjithë të tjerve që pse ishi prezencë aty të ka jo ceremoni të ka i përvjetor. E kuptoj. Në këtë ceremoni, zoti Aliko, kush e organizon? Pra vetëm ju si Parti Demokratike, apo nuk e dini pushtet vendor, familjar, si është përkujtuar edhe vitet e tjera? Këtë përvjetor e organizoi Partia Demokratike Gjirokastrës dhe vetëve të tjera të qarku Gjirokastrës, ku ishin të pranishën familjar, pjesët të prezekutuarve, kryetarit të prezekutuarve të Shqipërisë, kryetari i prezekutuarve të Gjirokastrës, sekretari i prezekutuarve të TPDN-s dhe plot njerëz të tjerë të cilët gjenin veten tek ata të rënë në atë luftë të Grehotit, në atë betejë. E kuptoj. Uj, mirë zotë Aliko, unë të falenderoj për këtë komunikim dhe sërimin që bërë në lidhje me të se çfarë ka ndodhur.